Arjola përlot me rrëfimin prekës, ngjita në katin e tretë për të vrarë veten, më shpëtoi nëna. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Aktori Arjola Demiri ka pasur një jetë dramatike, ndryshe nga shumica e grave në Shqipëri. Historinë e saj me detaje ka rrëfyer në shtëpinë Big Brother VIP. Rrëfimi i aktores Arjola Demiri ka qenë një prej rrëfimeve më të gjata dhe më prekëse që kemi ndjekur deri më sot në Big Brother VIP. Arjola ka treguar për jetën e saj të vështirë me uljet edhe ngritjet e saj, ndërsa e ka cilësuar si një histori si ato që lexojmë në përrall apo si ato që shohim nëpër filma. Ajo ka treguar se ishte vetëm 21 vjeç kur ka sjell në jetë fëmijën e saj të parë, ndërsa ka ndarë me mbar publikun tradhtinë e bashkëshortit, i cili kishte krijuar një lidhje me një tjetër person. Pasi vendosi të divorcojë nga ky i fundit, Arjola u nis drejt Suedis pa dijenin e askujt, së bashku me tre fëmijët e saj ku ka jetuar aty për shumë vjet. Por në vitin 2014 ajo vendosi të kthehet sërish në tropoj. Mes lotësh Arjola tregon se si pasoi e depresionit që ajo kishte kaluar, tentoi edhe vetvrasjen, ndërsa tentoi të hidhej nga kati i tretë i shtëpisë së saj. Fatmirësisht ka qenë nëna e saj që mundi të ndaloi një tragjedi. Në 2014 kthehem nga Suedia në tropoj. I përulen prindërve të mirë që më hapën derën pa çar kokën se çfarë thonin të tjerët. Nëna ime ka marr borxh për fëmijët e mi. Depresioni më kishte lëshuar në tokë, ngjitem në katin e tretë të shtëpisë dhe po matesha të vetvritesha. Mami më vjen nga pas edhe më thot, e di sa kam vuajtur tjurisë, ishte e dhimshme, jo se nuk e dija, por më tha ku do lësh fëmijët e tu, do të mallkojnë shtëpit, për hir të tyre vendosa të ngrihem në këmbë. Mami im nuk ka qenë dakord për divorcin, por që unë të luftoja dhe të mos hiqja dorë. Është e vështirë që vajzave në tropoj t'u hape dera. Ajo nuk është dakord për vendimin që ka marrë sepse kam thënë që jeta ime i dedikohet tre fëmijëve të mi dhe ndoshta s'do të martohem më kurrë. Kam dashur t'i kërkoj falje publike sepse i kam shkaktuar shumë dhimbje dhe ka vuajtur ajo më shumë darjen time sesa unë. Do doja t'i kërkoja falje të madhe. Është shprehur kështu aktorja humorit Arjola Demiri. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.pl, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.